të martën u përuruar e parti pediatris në spitalin e përgjithshëm të Mitrovicës. Edhe pse kishte përfunduar së ndërtuari në vitin 2016, ai nuk ishte hapur deri më tani. Për funksionalizimin e tij janë shpenzuar rreth 1 milion euro, prej të cilave rreth gjysma e shumës është donacion nga shoqatat Nën Tereza dhe Jetimët e Ballkanit, ndërsa pjesa tjetër nga qeveria e Kosovës. Pjesa e investimit ka shkuar kryesisht për infrastrukturë dhe inventar, si dhe për pajisje mjekësore. Ndërkaq tash do të jenë gjithsej 11 dhoma me 25 shtretër, njëra prej dhomave do të jetë edhe intensive. Do të ketë pajisje moderne mjekësore, të teknologjisë së fundit, të cilat natyrisht garantojnë kujdesin maksimal dhe mundësit më të mira për shërim të plot dhe të shpejt të gjithë pacientve. Objekti i ri i krahas infrastrukturës së re do të ofrojë edhe shërbime të reja që përfshin shërbimin radiologjik dhe atë të spirometris, si dhe me aparaturën moderne do mund të realizojë të gjitha analizat e nevojshme laboratorike për pacientët e këtij reparti. Premtojmë që shërbimet për fëmijët e qytetit të Mitrovicës do të jenë shumë më cilësore dhe do të jemi shumë më të angazhuar dhe më të përkushtuar që t'ju ofrojmë ndihmën tonë. Gjithashtu sigurua se do të ketë staf të mjaftueshëm mjekësor për këtë repartë.